Rama pritet me revolt në Vlorë, studentja që i bllokoi derën flet për ora news, protestoi për brezat që do të vinë. Tarifa e masterit kushton sa rroga e 1 viti, rezistencë edhe në janar. Opozita denoncon prishjen selektive të banesave në UNAS për të mos prekur sheshin e ndërtimit të dhënë për të dënuarin. Reagon Bashkia, nuk kemi dhënë leje ndërtimi. Bushati firmos me ambasadorin, Italia një dokumente zyrtare shqiptare me vetëm një përkthim të licencuar. Kutilo thot vulosja e shkresave deri më tani kushtonte 2.6 milion euro. Federica Mogherini takon në Bruksel liderët e vendeve të rajonit, mungon kryeministri shqiptar Rama. Vučić kërkon në BE heqjen e tarifave doganore. Ministria e Kulturës ndan çmimet për letërsinë më të mirë të vitit 2017, vepra më e mirë sonat për gruan e një tjetrin nga Henrik SG dhe arpushimi i Primo Lefit për kthimi më i arrir nga Ida Baro. Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. Të vendosur në kauzën për plotësimin e 8 kërkesave, studentët vijuan edhe këtë të mërkurë të marshojnë në rrugë, edhe pse në numër më të vogël. Një ditë para se të zhvendosen tek parlamenti, ata u ndanë në 2 grupe, një tek korpusi dhe një tjetër përpara kryeministrisë. Ndërkohë auditorët e fakulteteve vijojnë të mbeten bosh prej gati 2 javësh. Ndjekim Gjensila Demolajn. Nga kryeministria te korpusi universitar, është ky itinerari që ndoqën të mërkurën studentët për të zhvilluar protestën e tyre, të vendosur në 2 pika për të protestuar me kauzën e përbashkët. Studentët i qëndruan stoi kërkesës për plotësimin e 8 pikave. Me zë dhe me pankartë në duar, ata treguan se nuk do të bien asnjëherë dakord për dialog, edhe nëse kryeministri Rama shkon në fakultetet e tyre. Unë them që mirë bën që i viziton universitetet, po jam i sigurt që studentët s'do dialogojnë. Nuk do të marr pjesë fare në atë takim. 8 kërkesat janë aq të qarta sa nuk ka nevojë për dialog. As nuk e mendoj fare nuk do shkoj hiç. Fare. S'kam arsye sepse ai di kërkesat tona. Nuk ka çfarë diskutojmë ne. Njëkohësisht me këtë protestë, auditorët në fakultete vijojnë të mbeten bosh. Por një nga pikat e rëndësishme për të cilat kanë ngritur shqetësimin studentët janë edhe kushtet e auditorëve ku bëjnë mësim. Në këtë sallë të Fakultetit Ekonomik zhvillojnë mësimin rreth 30 student. Ndonse karriket dhe banka duket se janë mjaftueshëm për ta, ato nuk janë në kushtet e duhura. Vetë ata thonë se kushtet në Fakultetin Ekonomik nuk janë të denja për të zhvilluar mësimin. Djegën ekonomik, shku unë studioj, janë rreth 105 veta. Auditori nuk i mbojnë aq, do më thonë shkoj marrim materiale nga klasa tjera, shfrytëzojmë klasat që mund t'jenë bosh në atë orë që të kompensohet mungesa atyre. Janë kushte mizerable, janë kushte minimale, në çdo cep karrige të prishura, ngroja në shumë raste mungon, tabelat janë herë të shkaravitura, nuk mund të fshihen. Nuk mund të zgjidhësh ushtrime, ndriçimi gjithmonë është në kushtet minimale. Dhe protesta do të vijojë. Natyrisht po deri në plotësimin e 8 kërkesave na keni çdo ditë këtu. Si ne do vazhdojmë siç erdhëm ndryshe dje, do vim ndryshe sot, do vim ndryshe çdo ditë. Dhe besojmë që të arrijmë atë që duam. Të njëjtën studentët kanë vendosur ta vijojnë protestën e tyre përpara parlamentit. Rezistenca e studentëve do të vijojë edhe në fillim të vitit të ri. Me anë të një peticioni të firmosur nga studentët e shkencave sociale, u vendos që nëse 8 kërkesat e tyre nuk do të plotësohen pa dialog, atëherë bojkoti i mësimit do të vijojë edhe gjatë muajit janar. Por jo të gjithë studentët e kanë mirëpritur këtë peticion, pasi disa prej tyre e kanë ngrisur përpara kryeministrisë me argumentimin se firmat mund të përdoren për krijimin e një partie studentore. Ndjekim Fiorella Beleshin. Nëse 8 kërkesat e studentëve nuk plotësohen gjatë muajit dhjetor, atëherë rezistenca e tyre do të vijojë edhe gjatë janarit të vitit që vjen, me bllokimin e mësimit të deri në marrjen e një përgjigje pozitive nga qeveria. Pas diskutimeve për më shumë se një orë, studentët e Fakultetit të Shkencave Sociale vendosën që bojkoti në universitetet të vijojë edhe në janar pas rikthimit nga pushtimet e festave të fundvitit. Marrim përgjegjësinë e zbrazjes së auditorëve deri në plotësimin e kërkesave minimale që nisin me rrëzimin e ligjit të arsimit. Ky peticion shoqëron në shkrimet tona për protestën që do të vijojë dhe pas pushimeve të fundvitit. Por ky peticion është ngrisur nga disa studentë para kryeministrisë, pasi u shprehen se kjo mund të përdoret për krijimin e një partie studentore. Ato firma në flet bardh pale ku ikin. Janë firma për të formuar parti politike për Arlin Çorin. Edhe studentët e Fakultetit të Gjeologjisë Minjerave, pas konsultimit me njëri tjetrin, vendosën që të mos vijojnë me bllokimin e kryqëzimeve kryesore në kryeqytet, duke vijuar protestën e tyre para selisë së qeverisë.
Kështu që vendosëm që ditën e sotme edhe marshimin ta bënim në bulevardi kryesor për mos shkaktuar bllokimin e rrugëve. 2 ditë më parë, studentët e dekanati i Fakultetit të Ekonomikut kanë mbajtur një mbledhje ku u mor vendimi se nuk do të paguajnë tarifën e shkollimit deri në marrjen e përgjigjes për 8 kërkesat e tyre. Kryeministri Rama nuk e pati të lehtë takimin me studentët në Vlorë, ku një pjesë e tyre e pritën të irrituar jashtë ambienteve të rektoratit. Ata u futën në sallë bashkë me të për t'ia thënë në sy që të mos luajë me durimin e studentëve, teksa paralajmëruan se do të marrin vendime ekstreme. Debatet kanë vijuar në sallë, teksa studentët deklaruan se kanë marrë edhe kërcënime. Kryeministri Rama u përball me revoltën e studentëve në Vlorë përpara takimit të planifikuar në universitetin e këtij qyteti, që në hyrje të rektoratit studentët kërkuan që të ishin të gjithë pjesë e këtij takimi. O do futeni në dorë jonë. Po jo të gjithë apo jo. Ju nuk dëgjoj, nuk kam. O do 3 ditë ke qef monologit, ashtu i kam unë qef monologit. Të gjithë u futën në sallë me kryeministrin që për një moment u duk se po bënte rolin e aktorëve të filmave të dikurshëm, teksa udhëzonte studentët se ku të uleshin. Ullu më në tokë, ullu, mos rria shumë gjunjë, se s'rrihet në gjunjë, se do të mbijen gjunjët pëse, edhe s'do ullu. Por studentët që e pritën me revolt dhanë një paralajmërim dhe u larguan. Mos e agravoni më të situatën. Nëse kjo situatë do të agravojë, sidomos një herë pas pushimeve, të jesh i sigurt që studentët do mblidhen pastaj, do ju marrin MPD, MPS me LSI e do ju dërgojnë si shtablendit e emisioni, e keni vetë parasysh. Dakord, kush nuk do të dëgjojë, largohet. Ata sqaruan situatën, teksa pretendojnë se kanë marrë edhe kërcënime. Qëndrimi që po mban është një qëndrim të cilin ne nuk mund ta pranojmë. Është qëndrim tamam qëndrim egoist. U mblodhen tër bodyguardët atje, kur unë doja të futesha brenda nuk më lejuan. Më bën presion. Në sallë mbetën studentët e tjerë ku njëri prej tyre ju zbraz kryeministrit për situatën e arsimit dhe atë në përgjithësi, duke akuzuar se antarët e Freshit tentuan ta blejnë zgjedhjet e kaluara. Më mirë të punosh pastrosh halet diku jashtë dhe t'ja japësh taksën atij tjetrit ku e di që të vlerëson. Shërbimi policisë, shërbimi mjekësisë, gjitha janë gati. Mua një person që është freshist këtu, më premtoi 2 vite më parë kur ishin zgjedhjet, më premtoi që do fuste punë bashki. Mos e pro, duke më vënë në gojë gjëra që s'kam thënë kurrë. Këto dyja mos i bëj. Po sa tani pak më parë dil jashtë nëse si je dakord. Jo, s'të thash nëse si je dakord. The, unë dua të dal jashtë. Thash? Po dil. Po ju duhet më mbani mua këtu. Në gjendjen e varfërisë thellë ku je. Si e ke bler dhe si e paguan iPhone-in? Apo s'është iPhone, paske më të madh se iPhone-i. Ka fituar në një organizatë quhet jetë studentore, u bë një konkurs dhe fitova atje. Nëse do na jepni përgjigje ju për ato që keni dhe ndoshta që supozohet që nuk i keni, ndoshta paktën për mendimin tim ne nuk do mund, se kjo është fjalë e thënë 100 milion herë tani. Për këtë do përgjigjeti për shkakun. Një më thuaj një gjë që. Pra të shtëpinë Surrel për shkakun. Shtëpia ime jo vetëm që është e deklaruar në çdo detaj, por edhe taksat i ka të gjitha të regjistruar në çdo detaj. Ndërkohë kryeministri paralajmëroi studentët se nëse pas plotësimit të kërkesave ata do të vijojnë të protestojnë, do të humbasin vitin. Dhe t'ju them pastaj në fund, po ja, ju dëgjova, kaq kuptuam, kaq mund të bëjmë dhe këtu mbaron filmi, pastaj kush do të rrinë rrugë, le të humbi shkollën. Sa i përket tarifës, ajo do të përgjysmohet duke filluar nga 1 janari dhe më pas do të përgatitet një skemë e posaçme për çdo kategori. Masteri do vazhdoj të paguajë. Do të thënë 100% tarifë. Vetëm nëse me 9 dhe me 10 ose mendim ekonomike. Ardisa Çobo, studentja që u përplas me kryeministrin Rama në Vlorë, thotë se është në protest për veten, por edhe për t'i mbajtur ëndrrën universitetit kushërirës në pamundësi ekonomike. Me studenten e infermerisë ka biseduar gazetarja Jerola Ziaj. Ardisa Çobo është vajza që i zuri derën kryeministrit Edi Rama para takimit me studentët e Vlorës në lidhje me protestën dhe problematikat e arsimit të lartë. Jemi në këtë sallë që është kaq e ngrohtë, kaq e mirë, sikur t'i bënim mësime të gjitha këto sallat ne. Vlonjatja, studente e vitit të 3 të infermierisë, ka qenë në protestë që ditën e parë, pasi thotë se po kërkojnë të drejta themelore. Për të dalë në dritë, duhet të hedhësh dritë, jo ta marrësh borxh me koncesion. Vitin tjetër ajo do duhet të nisë masterin, por për shkak të pamundësive ekonomike të familjes, thotë se do t'i duhet që të punoj vetë një vit e më pas të rikthehet në auditor. Po do të punoj sepse nuk ja dal dot, nuk prindrit e mi janë në moshën që nuk kanë më fuqi të punojnë tani. Reagimin e studentëve të Vlorës e cilëson të vakët,
dhe këtë e lidh me ndikimet politike, ndaj kërkon që ata të ngrihen në lartësinë e kauzës dhe ditëve që po jetojnë, pasi kërkesat janë për ata që do të vinë. Unë mbarova, unë do iki. Kjo është një protestë që bëhet edhe për ata që do vinë. Ajo vetë proteston për të ardhmen e vajzës së xhaxhit të sëmur, që siç thotë, i ka të kufizuar edhe ëndrat për të prekur universitetin. Ajo vajzë që është tani në gjimnaz, nuk ka të drejtën, jo nuk do vinë në universitet, sepse as ka të drejtë as të ëndrojë të vinë në këtë universitet. Ndërsa përtej debatit që kishte me kryeministrin Rama, ajo ka edhe një mesazh për të gjithë politikën. Përpiquni, bëni punën tuaj, përpiquni, bëni për vendin tuaj, përpiquni, bëni për ne. Partia Demokratike akuzoi kryeministrin Rama dhe kryebashkiakun Veliaj se ka ndryshuar projektin neonazës së re dhe planin rregullues për të favorizuar disa ndërtime me vlerë 60 milionë euro nga Edmond Bego, i arrestuar për trafik droge. Ndërsa Ministria e Financave, Ministria e Zhvillimit Ekonomik dhe Tregtisë dhe Sipërmarrjes, por edhe Bashkia e Tiranës kanë përgënjeshtruar akuzat duke thënë se nuk kanë dhënë leje apo kanë firmosur kontratë me shtetasin Edmond Bego. Partia Demokratike publikoi disa dokumente ku pretendohet se kryetari i Bashkisë Erion Veliaj dhe kryeministri Edi Rama kanë ndryshuar planin urbanistik, por edhe rrjedhën e lumit të Lanës për të favorizuar ndërtimin e një kompleksi rezidencial nga Edmond Bego, i dënuar më parë për trafik droge. Edmond Bego ka parashikuar të ndërtojë një kompleks rezidencial luksoz tek zona e Unazës së Madhe. Për llogari të këtij projekti të trafikantit ndërkombëtar të drogës, Edi Rama dhe Erion Veliaj kanë ndryshuar planin urbanistik të Tiranës, kanë ndryshuar rrjedhën e lumit Lan në favor të projektit luksoz dhe kanë planifikuar dëbimin nga shtëpitë të paktën 200 familjeve. Me planin urbanistik të vitit 2013, projekti për sistemimin e Lanës prekte një pjesë të tokës ku Partia Demokratike pretendon se do ndërtohet. Ndryshimi i projektit të Unazës Madhe dhe sistemimit të shtratit lumit Lan për llogaritë e Edmond Begos është kriminal. Nga ndryshimi i projektit preken rreth 200 familje ku pjesa dërmuese e tyre janë në proces legalizimi. Pas publikimit të dokumenteve nga PD reaguan me radhë Bashkia e Tiranës, Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes dhe më pas Ministria e Financave. Të gjitha institucionet hedhin poshtë faktin se nuk kanë lidhur asnjë kontratë me Edmond Begon. Kërkesa për privatizim është bërë dhe miratuar në vitin 2007 me firmën e ministrit Genc Ruli, ndërsa Bashkia e Tiranës thotë se zona në fjalë nuk preket nga projekti Unazës së re, pasi ndodhet në njësinë administrative numër 7. Bashkia shprehet në deklaratë se Lulzim Basha është i vetmi kryetari i bashkisë që firmosi leje për shtesë kati për veten, ndërsa i bën thirrje që ai të lirojë ashensorin e pallatit ku banon. Kryeministri Edi Rama me ironi përmes një statusi në Twitter ju drejtua Bashës: "Artist, që janë këta që ankohen pse ke zaptuar ashensorin e pallatit? Po si mund të ngjitesh dhe të zbresësh time të tjerë kur në zbritjes të ka dalën dhe gjumi, ndërsa në ngjitje të ka marrë krejt gjumi? Ti shqyqyre bëre PD-n si ashensorin, jo më të lirosh ashensorin, ta harrojnë." Të nisim nga nesër rezistencën, ishte kjo thirrja e kryetarit demokrat Basha drejtuar qytetarëve që të mblidhen të njëjtën masivisht përpara kuventit bashkë me studentët. Nga protesta e Unazës së re, Basha akuzoi Ramën dhe Veliajn për ndryshimin e planit urbanistik të Tiranës për të favorizuar biznesmenin e akuzuar për trafik droge. Dhe bën fund të rinjt janë ngritur. 140.000 të rinj dhe qindra mijëra të tjerë që do të vinë pas tyre, që janë sot gjimnazist apo në 9 vjeçare, nuk mund të jenë peng i kësaj klike të korruptuar. Kjo klike korruptuar duhet shembur, duhet larguar, duhet arrestuar, duhet çuar para drejtësisë, nga i pari tek i fundit. I ftoj të gjithë shqiptarët që të nisim që nesër një rezistencë totale për të përballur, për ta ndalur dhe për ta mposhtur të keqen. I ftoj të gjithë, duke përfshirë dhe banorët e Unazës së re, që nesër të jemi të gjithë para kuvendit në një protestë sa më të madhe, qytetare, studentore, rinore dhe kombëtare, dhe për të nisur kështu së bashku një betejë për mundjen e të keqes dhe për çlirimin e vendit nga errësira që ka plotosur. Në një seancë që u zhvillua me dyert të hapura, Këshilli i Lartë i Prokurorisë në mbledhjen e parë të tij ka përzgjedhur 2 drejtuesit. Kryetari i KLP-s do të jetë juristi Genti Ibrahimi, ndërsa nën-kryetar Alfred Balla, që të dy nga radhët e antarëve jo prokuror. Një nga ekspertët e reformës në drejtësi, juristi Genti Ibrahimi, është zgjedhur kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë.
Zgjedhja e kreut të institucionit që ka në dorë karrierën e prokurorëve u bë me shumicë votash. Në mbledhjen e parë të KLP-s që u zhvillua në ambientet e ish Këshillit të Lartë të Drejtësisë, në praninë të përfaqësuesve të Eurados Obdat dhe prokurores së përkohshme Arta Marku. Kush është dakord për kandidatin Gent Ibrahimi si kryetar për Këshillin e Lartë të Drejtësisë? Të prokurorisë. Për këtë vend i cili duhet të ishte nga antarët e jo prokuror kandidoi dhe juristja Nurian Seiti. Pas zgjedhjes Ibrahimi u zotua se u të vijojë zbatimin e reformës në drejtësi në radhët e prokurorëve dhe kryesisht në dy vendimet e para që janë zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm dhe prokurorëve të SPAK. Të bëjmë të mundur për zgjedhjen e kandidatëve me cilësi të larta morale dhe profesionale për postin e prokurorit të përgjithshëm të Republikës së Shqipërisë. Ne do të ndihmojmë, do të punojmë, do të bëjmë të mundur për zgjedhjen e kandidatëve më të mirë, të mundshëm, për prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Mëtej u vijua me zgjedhjen e nënkryetarit ku me shumicë votash u përzgjodh juristi Alfred Balla. Në këtë mbledhje u përcaktuan me shortë dhe kandidatët që do të kenë mandat 3 vjeçar në Këshill, ku nga radhët e jo prokurorëve u përcaktuan vetë kryetari Gent Ibrahimi dhe juristi Sander Bici, ndërsa nga radhët e prokurorëve do të kenë mandat 3 vjeçar, Antoneta Sevdari, Arben Dollapi dhe Kosta Beluri. Në fund Këshilli përcaktoi 19 dhjetorin si datën e formimit të KLP-s, e cila u konsiderua si historike. Prokurori i Prokurorisë së Përgjithshme Adnan Kosova doli para komisionit të pavarur të kualifikimit për t'u nështruar vetingut. Hetimi është kryer në 3 kriteret: pasurinë, integritetin dhe atë profesional. Prokurori ka deklaruar një pasuri prej 93 metra shkatror, bler me një vlerë prej $19.600 amerikan në vitin 98 dhe një makinë të bler me vlerën €11.000. Për apartamentin, Kosova ka deklaruar të ardhurat nga paga si prokuror, nga puna si pedagog dhe nga shitja e një apartamenti tjetër në Korçë. Sipas KPK për prokurorin Kosova, DSIK ka dorëzuar një raport me konstatimin se nuk ka informacione se ka lidhje me persona të papërshtatshëm. Edhe për kriterin profesional, raporti i Prokurorisë së Përgjithshme ka konstatuar se prokurori Kosova kryen sakt detyrën e tij. Qytetarët shqiptarë në Itali do të kursejnë 2.6 milion euro pasi nuk do duhet të shpenzojnë më për të certifikuar dokumentet pranë ambasadës italiane. Lajmin e dha ministri i jashtëm Ditmir Bushati në një konferencë së bashku me ambasadorin italian Alberto Cutillo. Shqiptarëve nuk do të duhet më të marrin certifikat vlefshmërie për dokumentat e tyre që përdorin në shtetin italian. Këtë lajm e dha ministri i jashtëm Ditmir Bushati gjatë një konferencë të përbashkët me ambasadorin e Italisë në Shqipëri. Do të hiqet certifikimi për kthimin të dokumentit që deri më sot shtetasit tanë kanë bërë pranë ambasadës italiane. Po ashtu edhe shërbimet për certifikatën, dëshminë e penalitetit e të tjera si këto do të mund t'i marrin online, duke kursyer kështu kohë dhe para. Kemi mundësi për të ofruar një shërbim të ri që do të merret me më pak kosto financiare, do të merret brenda një harku kohor më të shkurtër. Janë 2.6 milion euro që ambasada italiane përfitonte për këto shërbime, të cilat nuk do t'i përfitoj më. Por ambasadori italian tha se nëse ka cilësi në shërbim për Italinë, kjo nuk do të jetë problem. Këto janë shifra për të cilat ne heqim dorë, por me bindjen se cilësia e shërbimit që do të ofrohet nga Ministria e Jashtme do të jetë e shkëlqyer. Tashmë për ta bërë të vlefshëm një dokument do duhet vetëm përkthimi i tij nga një përkthyes i regjistruar dhe i licencuar nga Ministria e Drejtësisë. Një 37 vjeçar punonjës sipërore e Elbasanit u vrak aksidentalisht me armë gjau, ndërsa kishte dalë për gjuhëti për efekte studimit të dhelpërës së kuqe. Policia arrestoi një nga shokët që e shoqëronin. Një punonjës i shërbimit pyjor u vra gjatë natës në mjekës të Elbasanit, teksa kishte dalë për gjë në një ngjarje të dyshuar si aksidentale. Viktima është 37 vjeçari Ardi Boduri, ndërsa policia ka arrestuar 27 vjeçarin Preni Zavalina si autor të dyshuar. Por një tjetër shtetas 25 vjeçar, pjesë e këtij grupi, është arrestuar nga policia pasi ka tentuar të fshenë ngjarjen dhe provat e saj. Viktima, autori dhe 2 persona të tjerë me lidhje fisnore dhe kryshëqie me njëri tjetrin kishin dalë për gjë në një zonë të pyllëzuar në fshatin Shelçan. Sipas hetimeve në kushtet e errësirës dhe në efektin e alkoolit, 27 vjeçari ka qelluar bodullin pas koka. Për pasoja i ka ndruar jetë.
Burimet thanë se viktima ka patur autorizim dhe ka shkuar për vrasjen dhe marrjen e mostrave nga dhelpra e kuqe, për shkak të sëmundjes së tërbimit, projekti autorizuar nga Ministria e Bujqësisë. Grupi hetimor ka sekuestruar 2 armë gjallë dhe po vijon punën për zbardhjen e plotë rrethanave të kësaj ngjarjeje. Në funksion të hetimit, policia shoqëroi edhe 2 persona të tjerë që ishin pjesë e gjuetisë që përfundoi në vrasje. Thirrja për ulje qepenësh nga shoqata e biznesit të vogël dhe të mesëm ka rënë në vesh të shurdhër. Asnjë nga bizneset në kryeqytet nuk e ka ndërprer sot aktivitetin e përditshëm. Megjithëse shoqata e biznesit të vogël dhe të mesëm ka bërë thirrje për grev, bizneset e kryeqytetit nuk janë përgjigjur thirrjes. Ato kanë vazhduar punën normalisht duke i ofruar shërbim qytetarëve. Për kryeqytetin dita e mërkurë ka qenë një ditë e zakonshme pune si gjithë të tjerat, ku qytetarët kanë blerë dhe kanë marrë shërbime nga të gjitha bizneset. Në këtë mënyrë thirrja e bërë një ditë më parë nga shoqata e biznesit të vogël dhe të mesëm për të organizuar një protestë nuk është marrë në konsiderat. Asnjë prej tregtarëve nuk pranon të flasë për kamerat, ndërsa jashtë ato të japin edhe arsyen sepse kanë vendosur të braktisin protestën. Festat e fundvitit dhe mundësia për të bërë më shumë shitje ka qenë një nga arsyet kryesore pse ata nuk u përgjigjen pozitivisht thirrjes për protestë. Një ditë më parë, shoqata e biznesit i bëri thirrje qeverisë që të rrisë pragun e TVSH-s për bizneset e vogla nga 2 milion lek në 12 milion lek. Gjithashtu ata kërkuan uljen e çmimit të energjisë elektrike me 30%, si dhe uljen e çmimit të karburantit me 40 lek për litër. Një tjetër kërkesë ishte edhe ndalja e projektit të qeverisë për zëvendësimin e kasave fiskale si dhe ndryshimin e sistemit. Biznesi i vogël shpesh është ankuar se po përballet gjithnjë më tepër me kosto të shtuara dhe me një klimë jo mirësore nga tatim taksat.